Klubi i futbolit Vllaznia njofton të gjithë tifozët e interesuar se nga dita e sotme, datës 3 gusht 2023, fillon shitja e abonetëve për sezonin 2023-2024. Një proces ky që klubi kuqeblu e ka aplikuar edhe sezonin e kaluar duke furnizuar me abonet një numër të madh të tifozëve. Ju inkurajojmë të gjithëve ju, tifozëve e dashamirës të klubit të futbolit Vllaznia, që të përjetoni emocionet unike nga afër përgjatë gjithë sezonit duke rezervuar vendin tuaj të dedikuar në stadium. Thuhet në njoftimi zgjyrtar të shpërndar nga klubi i futbollit Vllaznia, duke bërë të ditur se sipas tribunave tek çmimet e abonëve tifozët do të kenë të përfshira edhe disa dhurata. Me këtë rast sektori i marketingut pranë klubit të futbollit Vllaznia sqaron se një abonë në tribunën VIP do ketë si dhuratë një fanellë të personalizuar të sezonit 2023-2024. Në të cilën përfshihet një shall i klubit të futbollit Vllaznia dhe kupon me vlerën e 20% zbritje për çdo blerje në dyqanin online të klubit të futbollit Vllaznia. Ndërkohë një abonë në tribunat A dhe B do të ketë si dhuratë një shall të Vllaznisë, një kapele të Vllaznisë dhe një kupon me vlerën e 20% zbritje për çdo blerje në dyqanin online të klubit të futbollit Vllaznia. Ndërsa një abonë në tribunat C dhe D do të ketë dhuratë një shall të klubit të futbollit Vllaznia dhe kupon me vlerën e 20% zbritje për çdo blerje në dyqanin online të klubit të futbollit Vllaznia. Një tjetër element i rëndësishëm në njoftimin zyrtar të Vllaznisë ka të bëjë edhe me atë se në abonë do të jenë të përfshira edhe ndeshjet ndërkombëtare që klubi i futbollit Vllaznia do zhvillojë gjatë këtij sezoni.